të dashur ndjekës, unë gatuj për të diel, ju e kam cilësu dhe herët e tjera. Sot do pregatis byrek, kam edhe unë fëmijët e mi që i pres ditave të diela. Dhe më pëlqe shumë, spinaqi në këtë kohë, nuk është shumë i shtrenjtë ashtu, nuk ju hyn në buxhet. Megjithatë, mua më shtek për vete, ndiqeni dhe ju, ashtu si do ta gatuj unë, të thjesht dhe shumë të mirë, pak recetë e veçantë për pregatitjen e mbushjes së byrekut. Në fillim do vi vetëm spinaqin. Do ta lej të kulloj lëngun pak, atë tepricën që ka vetë, sado që unë e kam shtrydh. Po prap përmban ujë në vetvete dhe mos më prishi lezetin e axhës, do ja largoj lëngun. Do pregatis një sup veç për familjen time, byrek edhe sup, edhe atë lëngun që mngelet nga spinaqi ja hudh supës. Dihet që nuk hudhen gjose, edhe ato janë vitamina, është hekuri dhe përdor në një gatim tjetër. Në fillim do e kavërdis pak, ju thash pa gjo fare, vetëm me kryp, pa voj, pa gjo. Këtë po e bëj vetëm për të nxjerrë atë lëngun e tepër që përmban gjethja. E lej të ngrohet pak të nxjerrja. Sa të më vi më brumi se e kam pregatit pak më përpara, pa ju a tregu ju se kam, nuk di se sa byreqe do të duhet të kemë në përfaqe, mbi 30-40 copë po një. Kështu që për të mos ju hëngër kohë prapë për gatimin e brumit, unë i kam bo kuleqë të vegjër dhe i kam ulu, pa ju a tregu se po bëj vetëm pjesën e spinaqit në fillim, pastaj mbushja është tjetër. Tashi që unë ngrof pak të nxerja, unë do hudh gjithë spinaqin si që kam. Ja. Që e kisha shtrydh vetë, e kisha gatu që dje, la e pastru, e fut në frigorife, edhe që t'je më e lehtësuar sot që kam për të bërë byrekun. Edhe do t'i hudh vetëm i çik kryp. Ja. Ja. Jo dhe shumë se do pregatit ato me gjizë o me djath, unë punoj për shtresat në nevojë dhe do e pregatis me gjizë, edhe mu më pëlqen, edhe gjiza ka më vlera se sa djathi, dhe djathi është shumë i shtrenjtë, atë e ha kalo vaktin, kurse gjiza është më e lirë, e përballon çdo kush. Ndërsa për ndjekësat që kam jashtë shteti, i rekomandoj të blejnë djathi, ju thash vetëm spinaqe kryp. Asi gjotë jetën. Tashi do t'a lej të ftofet, edhe do i shtyrë pak shu e do t'a lej pak pjerta së të nxire në këtë formë që ja fillo del uj këtu dhe e largoj gjatë kohës që unë do e pregatis. Kjo që, tashi e heq të nxire, nuk kam pon, as 3-4 minuta, ko më hëngri, se gjethja e spinoqit bje për i herë, në mëzëtësi, edhe gjithmonë me zjarë të fortë, që të mos humi dhe ngjyrën. Ja, në këtë mënyrë e lej deri sa të ftofet dhe unë të boj petët, edhe petët do t'i thaj pak, ja, që si doli gjithë ujë, këtë më, si që është, edhe me gjethë ja hu supës, mos hudhni poshtë se i merë vlera diku tjetër. Tu kam ledhë brumin, që kam zonë me 450 gram mill, me ujë të vokët, gjithmonë brumi zehet me ujë të vokët, me një lugë gjelle majni men me uthull, në 450 gram, rreth 500 gram, do një lugë gjelle me uthull, dherë të 600 gram mill, pa kryp, edhe dy lugë të vogla me vojë. Ky ishte dhe gatimi i brumi. Brumi do zehet i fort dhe do lehet gjysmë ore, edhe një orë ta lesh shumë mirë i bë, me mulu me picit lagët. Lageni fort edhe shtrydheni dhe vendoseni mi peta. Unë këtë brumin që do përdorë, petët do t'i bëj dyshe, më kam dalë 14 topa, dy të para do t'i zej më të mëdhoja për të më dalë jashtë tavës, në dy gishtë jashtë tavës për t'i mledhë në fund, pra ne i kam lënë pak më ndër, sa këto i kam lënë normale, ashtu si që duhet, jo shumë të mdoja, se bëhet peta jo e shkrifët, bëhet si kolomaqe, themun, këshu i themun me atë mënyrën time, këto i muloj për të mësë më mi tha ambienti, diri sa të punoj këto dy copët. Do t'i tol me një seshte, dhe mbushjen, basi do t'i lidhe i qik për t'u tha, se gjithmon byreku me spinoqë,
që të dali i shkrifët dhe petë më petë duhet ta lejm pak. Tu i gatu e tu i hap në një mbulesë buke. Pastaj merresh me mbushjen e byrekut. Nuk është as i çik e rënme, është po të dush e bë me kështu petash, mund ta bosh ka dhe të gatshme, po mua më pëlqen peta dorës dhe e gatuj në mënyrën time. Kusht i pëlqej le ta bëj si unë, do dali shumë i mirë, munohesh pak, po dimër është. Shpia na thret edhe unë i përkushtohem më shumë gatimit. Tash ti merrem me këto dy pete. Ju thash që do t'i bëj dyshe, gjithmonë më pëlqen dhe bëhet peta shumë e thyshme, nuk ngelet asnjë e pa përpunume në tavën time, kur m'haro byreku, as i petë nuk kam që ta hudh jashtë, a që shkrifët bëhet peta. Ka i qësa ploma, 10-12 cm, bëhet kulaci, unë nuk i bëjt gjitha për i herë, po për t'ua tregu dhe juve, po merem vetëm me një në fillim, edhe do t'i hudhe dhe shumë pak, ja, pudër për t'i pi atë i nyrën, që mos lëshoj voj, këtu kam voj ullini dhe voj gjele, mund t'a bosh edhe me voj gjele, po gjithmonë spinoqe e do pak, ose vetëm me voj ullini, që aty ndodhet në shpi, ose edhe me voj edhe me t'lynë, shumë e mirë është, ta shti, mor edhe e punoj me pak një seshte. Ka gjo ato që se din petën, na dalin dhe net, grisme, e të shtremta, s'ka në gjo, shien e ka në fund, ja jep pjekja dhe hargja, kështu që mos e zitoni, dhe sa ta mësoni, punë modhe, se dalin nuk dalin shumë të bukra, pra pet dore janë, lërsohen. Peta është në regull, do të amash me tavën, do të apërdor me këtë tavën, se ka materialin giz edhe e pjek shumë mirë, kështu që do të apërdor me atë tavë të vjetër, ju thash që unë nuk pretendoj për të reja, kam kanal popullor. Dhe të shi e kalojnë në mbulesën e bukës që kam tru për ta tha. Për pregatitjen e këtij byreku, unë kam ble 600 gram spinaq, nuk kam dash me ble kilen, me bo shpenzime më shumë, edhe do ta përdor me vezët, mu ka tek tjetër soj, u thash, ka disa loje byreqesh me spinaq, po unë do ta përzi pak me gjiz, me vez, edhe me erza. Do t'i hedhe i kokër 3, kjo varet mas dëshirës, po mu, sot mu ka tek me i hudh 3 kokra, mund edhe të mos i hidhni, mund t'i hidhni dhe kos, po që veza e bë shumë të shishëm, thash që është një byrek tjetër sojnë bushja, dhe në këtë mënyrë që do t'a gatuju, nuk ma nasaron veza, se do t'a mbys me koper, këtu ka marrë rreth 3 tufa me koper, i kam grimët, për t'i heqë aromën vezës, do t'i hedh pak piper të zi, jo me shumic, po, shumë pak, shumë pak, do t'i rrath pak të dyja, në pak piperin dhe me ata, edhe, nga voj që kam, rreth 150 gram, vaj, do t'i hedh pak për mbushjen. Ashtu e përzi dhe me i nyrën, nuk do t'i hedhe as qumësh, as kos, as gjë. Thash, prandaj e plotsova me 3 kokra vez, do t'a mys me koperin, vezën, me koper, edhe pak majdanoz, jo shumë, nuk e ka aromën të mirë në spinaq.
dhe do t'i hedh 3-4 lugë gjiz. Ja. Gjiz. Në gjiz tregu, thash që me të rimediati bëjt shumë e mirë, po unë i përshtatim, shtresa në nevoj dhe gjizan e në bë mirë, jemi të moshume. Ma një lukë të pastër, ose me përly gjizë. Ja. Gjiza varet mund t'i hedhësh dhe më shumë. Po do të dali dhe shia e spinoqit. Tre lukë të plota, nuk po i hedhë më shumë. Së më vjek e i për gjizën, po në du që aromën të marrin si erzat, si spinoqit dhe gjizat të leja të shie në i përzi të gjitha bashkarisht. Do bëhet një përzierje perfekte, që mos të duket të njihet aroma e vizës. Po ta marrin erzat, duke e bodhe me lukë, e shtrydh edhe longun e koperit, edhe i heq komplet shien e vezës. Po veza duhet pa tjetër që ta lidhi. Ta shi do vej një dorez që të merem me hedhjen e spinoqit. Ja? Si e kalshu gjithë longun në spinoqit dhe shtof, këto do e vazhdoj dhe doja hedhë supës, edhe spinoqin që kalshu longun. E largoj. Tjetër një alisë edhe supa doj qik spinoj, bëhet shumë e mirë. Bashkarisht. Kjo që edhe mbushja e byrekut. Ashtë i do vazhdoj me shtrimin e petave, që i kam lonë një 7-8 minuta me u tha pak, se mbajnë lakshti. Ashtë i këtë tavën që kam pregatit, me bë byrekun, e lyj fillimisht me ynyrë. Do thashë e kam voj me voj gjelle, me voj ullini, se spinoqi shkon shumë me vojnë e ullinit, jep shumë shije. Thashti, shtroj petën që kisha bo me kuleqët pak më të mdhej, për të mledh byrekun. E lyë dhe këta të ashtë, vazhdoj me petën e dytë. E lyë dhe të dytën. Është pak e thellë kjo tava, duhet jetë nga ato sini i thonë të mirë. Dhe morë të shi nga mbushja. Ja. I hedh një të tretën e mbushje. Jo. Edhe i që këtu mes, jo. Do vazhdoj dhe pjesa tjetër me këtë. Sputon shumë. Këto do t'i fusë mrena rrethit të tavës. Se ju thash që vetëm dy të parat lash, se nuk kam pushë shumë një seshtës petës, për arsye e desha pak më të freskët, si petë. Jo me marrë shumë një seshtë. Do mbushje janë. Dhe tjetë pak arna, se...
ashtë i ngelem vetëm dy pejtët e sipërme për t'ja hudhë, me hargjën marova punë, nuk ka më, po fillimisht këto pjesët e tepërta të pejtës do t'i largoj, ja, se është brumi shumë elastik, thashe punova me shumë pak, nuk desha me fut një seshten shumë në punë, me pëlqemë shumë kur është me pak një seshte, po s'ka në gjë se këto zemë venin e vetë aty. Pasta i bëj pak të përdredhme, sa me im ledh atë petën lartë e poshtë. Të shi lujtë ansore të pak. Nuk do t'i hodhe ma. Tashtine e qpoj me ca vene me një që mos ngrijet lartë pejta. Ja, me një stikadent, kaq. Dhe kam hazër me fut në fur me një zjarë mesatar, flak të mesatare, rreth ke 200 për 50 minuta duke e pa dhe me sy. Byrekun e nxora në fura, është pjek shumë mirë, duhet tjetë pak krokante, edhe jo që të dali, mos guxoni, ta boni me shumë pejta, është janë jeshilliqe, nuk na bëjnë mirë. Për mu ky byrek është special, do ta shoqëroj me kos, dihet që spinoqi me kos shkon shumë, dhe kam hazër për drek, na boft mirë dhe ne.